Sufyan! Sufyan! Emir it pick up! Hajde Emir, pull up! Për t'i kumë, Emir, hajde! Mosu majati, Emir, sluvis! Hajde, për t'i kumë, një pik, veç një pik, një pik! Hajde, shpejt! 30 sekunda, hajde! Ciao, stia! Avadi sa kodi! Hej! 10 sekunda, Sufjan! 10 sekunda, Eki, Emi! Sa ko? 10 sekunda, Eki! Edhe një minut! Edhe një minut, Eki, Emi! Iki, stia! Zona, rruju! 3! Hik! Dora, Usos, hai. Mizet, apo? Mizet sekonda, hai. Povera, non vorrei che tu obbligi il scopo.